a se kompjut burrin, a se kompjut prindin, edhe me në gjezës që isha e përqa së të bojnë, e përqa dreken, o më su kryet me mbulis, kur bishë të ishë dhe kur të bëjnë jetin, për me falë namazën, unë aty nuk di më që. Disa shoqet e mija më ka thuna këti, kur s'ke dalë pa kozmetik që shë bëhë shtu, më thonë, këmë gëtë zotit, o zotë birë ma që të mbulona, më marë burrin, shok jetës, a je lumë të në që e këmë në bulu, më falë thashtë si së të këmë pytë, po më karë prej zemrën, karë prej menje, edhe jam në bulu. Unë jam nga Turqia. Okej. Okay. Jetoj, jam për e putjeve së në lapë, këmë lindë. Në Turqi që banë? Turqi të ashtë shërë. Jetan, e je martume? Turqi jetoj, që 40 vite në Turqi jetoj, po përshka këmë bulesës, parë prej zemrën, prej menje, mbulesa. Nuk e di pse ka qëtepër e... E pse e kanë ljargu vajzën nga shkolla, vetëm pse ka qenë mbulu me mpej? A mund ishën të regut? Kjo është shumë gabimi madhë, mbulesa, një liria popullit që do në mbulohet, që do në heca shto e drejta personit. Njëri është gjitho vend mundet mi pas drejten, në qovë se është në Amerikë, në qovë se është në Turqi, në qovë se është në Greqi, në qovë se është Kosovë. Se do mos në Kosovë, ne jemi krej shqiptari, i besojmë i Zotit edhe. Normal, nuk e di pse. E cilë është mendimi jëtë për vajzat gratë që po mbulohen, pas taj po e hekin shamin, pas një kohë? Jo, nuk është mirë, po unë për vetës së mëjë. Kur ta më në mbulesën e me hekë shamin, nuk është e mirë, po si së dhe ka mendimin e vetë. Normalisht. Normal. E ti si pas teje, kur qështë e kënë djetë ti që kitonë që ta është përdu me mbulu? Mu asë kushë së më ka po për shtypje, se dhe unë e këmë kry fakultetin. Kërkushe, asë kërkushe heqë, asë e kom pjëtë burrin, asë e kom pjëtë prindin, asë e kom pjëtë kërkujna, më ka arë prej veti, pse e kom bo në mozin, për shembol, më ka, jam qërë me nxës dhe kom parë sa bojnë. A ki fillu me i falë 5 vakti? Apo vetëm ke fillu me 2 ose 3? Ta na ki fillu me i falë gjitha? E kom pas gjyshen, hapëze, gjyshen dhe me thonë, aje ka konë, hapëze, hoxhenitë. Po, ato e kom pa për voglimi të falë, mi pa të mësu doa të krejti, kom ditë për fillimi. Po ka orë një ko, se thojnë punë e bënd vetën. Normalisht. Po, edhe me në gjezës që isha e përqa së të bojnë, e përqa dreken, o më su kryet me mbulis. A na të regon që shumë di e shti kur falë namaz? Shumë jam e lutë. A me ndonë që gjdo e mirë të vjenë kur falë? Ona aty kur bishë të ishë dhe kur të bëjnë jetin, për me falë namazën, unë aty menja asë gjësëm, shkon jam shumë e lumëtër, nuk di më që. Nuk di më që për zërgjës. Qatë shumë që jam e, se aty je, nuk me ndonë kur gjë përveç Zotit, përveç lutjes, se për perëndin, se për krejtë, në përgjësin, se për familjen, se për krejtë kombin të. Normalisht. Unë jam e gëzush me shumë. A ka posë dikur që t'ka paregjiku kur e vendose shamin? Krejt, disa shoqet e mija më ka thuna që shë bëhë ti, që shumë ke dalë shumë me kozmetik të, kur s'ke dalë pa kozmetik që shë bëhë shtu, këmë thonë, i këmë lëtë zotit, o zotë birë ma që të mbulona, burë, veç më ka thuna dhe këmë thonë, e këmë marë burën shok jetës, a je lumë të në që këmë mbulu, kry që këmë në shamin, ka thonë shumë për stepër, më falë thashtë si së të këmë pytë, po më karë prej zemrën, më karë prej menje, edhe jam më bëllu. A e thashtë që shumë tha jam i lumëtën, pse këndu shamin. Ma të për... Në thonë e ki pasë për krahjen për krejtë familje. Për krejtë familje. E cili shkonë mesaj zhët për vajzat sëtë? O dhe për vajzat sëtë është mirë me njekë fejën tonë. Edhe pse është e mbulume, pse është e pambulume, me rëndësi është prej zemre. E zdoet, valla, është pambulese ta... Me paragjiku. Paragjiku nuk banë. Ja. Vese është e nëse është prej ndjen vetën mirë, qështë ta ndjen vetën ashtë me vepru. Normalisht, falenderoj shumë që ndodhe ku me neve, pa që shnetën edhe pa të një. Falenderit edhe nga jo. Falenderit për teje.